Tretjega kožina nered, sotkamendos, mjotregu, se si ta pastroni këtë pjesën e tigonit, që normal djeget kur përgaditim çdo dit, amo e pastrojna po ashtu. Përbërse që na nevojitin janë vetëm posta të dhëmve, asgjë tjetër edhe një tel që i pastrojna pra tepsijat, e morrim posta të dhëmve, nuk ka lidhje çfarë, çfarë të ju qëllon pra juve të shpia edhe e lyna këtë pjesën krejt me postat të dhëmbëve e morim një tel edhe e shpërndojna postën e dhëmbëve kështu me dorë gjitha om pastrohet shumë shpejt edhe shumë mirë pra vetëm me postat të dhëmbëve. Mund dhe një më thonë, pse me lonë kështu, ose pse ki lonë deri sot pa pastru. I pastroj normal, amo gjdo nonë, gjdo mutër, që e përgadi gjdo ditë normal që bohen edhe tigonat, të ngjyrat gjitha, sepse pastërtin e du po ashtu shumë. Tashti e fërkuajna pra me tel të tepsijave. E shifni. Posta dhëmbëve pra, kolgate ose çfarë të keni, nuk ka lidhje. Është e mrekullueshme. Sikurse për tigoma kështu, sikurse për tenxhere, për gjitha e largon pra të djegurit. Edhe rrethin ja pastrojnë ashtu mirë. Pra vetë me posta dhëmbë edhe një tenë pa vlerë detergjenta ose tjerë produkte me një produkt që kemë gjithë të shpia. Edhe tigonin e kemi pastru. Tash e shifni. Se është pastru pra për fundi. Tash vetëm me detergjent e inëve. E pastrujna normal. Se gjithmonë edhe që gomi është i postet.
tästa gången till det men jag salvet. Rezultati pastrimit të gonit, juve përshëndes përzemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të receta të mija, nga kuzhina në erit ju them, deri në recetën e radhës. Miru pafshim!